Gjermania asnjëherë nuk ka qenë aleat i Onës, për të mos thënë që nuk ka pasur peshë të rëndë geopolitike që nga kohë e Bismarku. Dhe është historia jo, avokat, mos u hitë për pjetë. Ka qenë në 12-ën, më e kështë. Austria, jo, mos të nga të rëndë. Jo, Gjermania, dhe brënda. Gjermania nuk ka qenë 12-ën. Mirë, s'ka. Për ne, se është qështje jo, da, është dhe shtetë austriakës. Po, hu, tani, po, u së ndërëj, tani, nuk e një historinë. A ka qenë regulova, më dojë se do të regulova, pa shdo. A ka qenë princi që na e nga ishë Gjermana po Austriakë? Austria dhe Gjermania kanë qenë dy gjërat ndryshme. Bile filozofët ose politikanta, dhe që menë për politologjitë, tamam, thotë që Austria u kryua vedhëm për qëllim, për të penguar interesat toksore të Rusisë që kërkonin Stambollin. Dhe për këtë arsye na kanë krijuar dhe ne si shtet, domethënë bashkë me Italinë. Por jo si kundërvënie ruse. Si jo, si kundërvënie ruse Austria. Si kundërvënie ruse. Ndërsa Gjermania është ndryshe, Gjermania edhe më përpara dhe tani mos shikojmë luftën e dytë botërore, se në luftrat botërore njëri i fshin i kërkon të gjitha. Gjermania është e detyruar, bile e shikojmë nga qëndrimet e fundme, që të mos marrim masa drastike ose të ashtu kundër Rusisë, sepse është një vend që gjithnjë ka rrojtur me lëndët e para të Rusisë, dhe do rrojë gjithë përjetësisht, dihet e historia.